Rikëthejme në studion e Insider, po diskutojme i drejtorin a autoritetit të aviacionit civil, zotin Maksim Ethemaj. në këtë pjesë do të ndalimi të problematikat. Shohim për momentin, kemi njësi ngërqë, ndoshta janë disa avion në pritje për të, për të ullur e për të ngritur nga pista e Erina, si të shknajsi kur shojmë shumë avion të tjilë, me gjitha të e përmëndën pak më parë që periud e gushtit është periud edhe më stresuese, shojmë edhe shumë më shumë avion bi apsire në aerore shqiptare dhe që ullin dhe ngrien nga, nga pistat shqiptare. Por, uh, kur vjen puna e sezonit veror, festave të fundi vitit, shojmë po ashtu fatkejsisht edhe shumë raportime vonesash, për edhe anullimesh avionësh. Për para se të kalojmë nëse janë shumë pak normale apo jo normale, përse ndodhin anullimet dhe vonesat të tila? Uh, anullimet dhe vonesat ndodhin për shkak të pamunësis së sistemi të avetësionën civil europian, edhe me gjërë, për të akomoduar kërkesën, demandin. Pra, demandi është më i madhë së sa kapacitetit që ofrohet. Pse ndodhë kjo? Kjo ndodhë përshkak të mungesës së stafit në aeroportet plice, kërësis në security dhe në ground handling. Kjo ndodhë përshkak të regulation, të regulave që kanë pilotët për të fëturuar. Në Europë ka një që që flight time limitation që që nuk që të që Pra, që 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 bën një sasi orësh, a i nuk lejo e thme ligjin po të fëturoj. Kjo mund të kryoj problem, pra munges e pilotve. Mund të kryoj nga problem kapacitetet në air traffic control. Nuk po të themë vënde, pra tim të kushen arsyet, mungesa e apsirave aerore, moti, grevat, janë shumë faktorë që ndikojnë. Kushe vuan, të gjithë vuajnë. Unë në maj kam qenë një televizion, së do përmën, si kul, e, të përmëndë, se duke si kur... Sa fillu se zërërë, dhe kam thënë përgatituni për një sezon veror të vështirë, përse përket bonesëve dhe në Pse, gjithë një gatorët, në pranda jemi, gjithë një gatorët të regoni që sistemi e avizionës i nuk ishe në performansë në të njërë. Një zë përqinë paka apsirë, greva shumë të mdajë në Fransë dhe Gjermani, motë shumë i keqë, dhe në kërkes më i lartë se sa mund, mund të ofrohe. Pra të gjitha këto, në realizën të tonë, një efekt flutur që më pas katapultohet në një ibonesa. Ska, ti mund sigurosh një kapacitetet e si punën në, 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 në aeroport që të regova fluxin, ti mund sigurosh kapacitet shumë një në, në Tiran, po mund të kesh probleme kapacitet në Montenegro, në Marizit, në Mar thot, unë, pes avion mund përbaloj, kam dëmtim dë të radarit, nuk e shikoj avion, dhe du t'im bajtë sigur, pes avion. Pra ka një mori faktorësh, dhe të gjithë pasajgjerët në gjithë dojë lojë rethana vitës e vitë duhet të ngjerët sigurët. Pra ne imi dukuar, gjithë do njëri që punon në vitës e vitës e dukuar që siguria është prioritare. Gjithë do gjë, bi siguri nuk ka. Një avion teknikisht mund të ngrijet, më që saj nuk është në kontrol të sigur nga një qëndër kontroli, ose që se një pilot është i lodhur, ne kësë atë, jo, kjo avion potencialisht është rezik. Dhe pra nda ne edituroj të mos lutur Pa, pasur raste, uh, si sh... Shumë qytetarë në do njërë edhe alarmohen, apo kalen panik, probleme me motorin, no, uh, shko, avioni... Avioni, uh, njërësit është normali që të kem frikë. Por unë i them dhe këthem gjithmonë, nëse ka një transporti, më të sigur të është avioni. Dhe perceptimi njëzër është që po, avion është mjeti i, i transportit më i sigurët. Dhe pra ndajnë sensitiv njëzër ku ndodhë një incident ose accident e Në botë ndodhin në një orë rreth 90.000 aksidenta. Dhe asë nuk, nuk pyth për të 90.000 aksidenta. Në një herë në x vite, që Europa e ka bi 10 vite mund mundodhë një aksidenta e që mund të jetë avion i vogër, mund të jetë pa, pa fatalitis, pa të vdekur, dhe njëzë bëjnë sësitiv. Pse se perceptimi është që, njërë, që avioni është mirë me sigur. Që se marrë në avionit, po të qikonë avionit zhë që ka double, ka dy, ka dy pilota, ka dy stick për kontrol, ka dy aparatura. Systems, ka dy sistemet që, që kompensojnë njëri tjetrin. Dhe për pos kësajt, avioni është në gjëndje të fluturoj edhe pa motora. Me gjithë të, Vonesa nuk ka vetëm në Shqipëri, ka në gjithë botën. Shqipëria nuk ka Vonesa fare. Por si krasojme ne, kur flasim për korektesën, që vinë në ko, zë vinë në ko, njësën në ko, nuk njësën në ko, sa i kemi atë përqindje në famëshme punktualit që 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 ngrihet, jo ullet, ngrihet si pas orarit. Preferenca kush është, unë parë që ti kishe këtë gja komoditet dhe i një të donat e aviacionit, që i me të futesh në faqen e aerokontrolit. Aeroportet më të mira e kanë 70%, 77%. 61%, në nivel europian, punktualit është 61%. është the worst. Më pak trafik se 2019, po përshak se kemë 20%, më pak apsirë, kemë pas e weather shumë të keqë, kemë pas dhe strike, aktivitete Uh, dispute në vënde, kemë pas një sërvite shumë të madhin që mani, është 61%. Pra në që se ti e menë në rangë Europian, në togë i Europës është 61%. Pra në qinë avion, 61 ure në ka. 39 janë e vënes. Shqipëri të mërë ka të zero. Shqipëri ka të zero. Kur themër mbritit, mbritit nuk është se nuk vane nga ne mbritit, që se avion të ngrijet nga aeroporti Paris me vënes, këne me vënes do vjej. Dhe, dhe tyra e nështë avion në të ngrem nga aeroporti jonë, si pas planë fiturimi që ka pilotit. Dhe ne kemë realizuar 100%, për që plekat zero. Por, kur ndodhin këto vënesa dhe kërkoj edhe nga regjia një ilustrim grafik, pasajgjerve natyrshëm u lindë e drejta e kompensimit. Për para se të kalojmë të sa trajtojnë, sa nuk trajtojnë, sa korekt janë linjat, ndoshta me qytetarët dhe ankesat e tyre, Filmisht do të të pyës se sa të ndërgjësuar janë qytetarët shqiptarë që në qëfë se ka një vënes, në bi 4 orë mund të marrë një kompensim. Këtu kemi një listë të shtetëve dhe pjesë të marveshjes uh, me të zonës për bashkët e Europianet aviacionit civil, praktikisht gjithë Europa plus uh, uh, rajonin tonë, dërsa këto, kjo është edhe një formular pran për AAC-s që mund të përdoret për të facilituar disi procesin. Por fillimisht, sa të ndërgjësuar janë shqiptarët, sa e dinë që mund t'i marin parat tyre në brafsht? Që kërë në kemi bërë një petësorë, në cifre avijes, në avijes në cifre në kemi bërë një petësorë, dhe në doli që edhe ishe kështë një shqifre mir, e mirë, në bitë 37% e njërësve e dinin që duhet të kishe mundësi që ta kërkoni drejtën e vetë në proceseve të ndryshme. 37% kusht, e, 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 e përqa më keqë. Pra ne bëjmë petësorë dhe pan 37%. Pasaj bëm një fushat promovuse në në rritë të sociale, në LinkedIn edhe në Instagram edhe në Facebook, pra ne duham një dimojnë pasajgjerët. Kuptoj, një pasajgjerë bërë një bilet, a nuk ka marveshjen me, me dritur e vetësën zivile, ka me kompanjën e rore. Dre roli jonë është rol facilitus, do të thotë, një pasajgjerë duke i dhe në informacione, duke kërkuar dhe vetë informacione, sot ka shumë uh, rjetë, shumë uh, sërcenjin që pasajgjeri mund të mund të logoj për, për, të, për, të, për të... Për të parë nëse ka të drejtë... Nëse ka të drejtë, për zanë. Pra, është aty. Informacion është pra. aty. Në momentin që pasajgjeri e shikon vetën që po unë përfitoj nga kjo, pasajgjeri ka të drejtë të kontaktoj kompaninë e rora. Ku procesi është që i lokojt një tiket, një gjurëmus, pra një kod që ankesa ju është shëgjistuar po, në të kod. Dhe e vazhdojnë marveshe me kompaninë e rora. Nëse në momentin që marveshja zgjidhjet dhe pasajgjeri nuk është e knashur me zgjidhjen, zgjidhja mund tjetë në... Për shëmbull, a i ka, ka të drejt për kompensim maksimal 250 euro, për kompania të do të tja 150, ose vetëm vlerën e biletës. në momentin që a i ndjenë vetën që nuk është, nuk është dëmë shpërbluar si pas... Sëpse i është prishur një pun, një takim ku duhet shkonte, si marveqet, apo nuk ka nevojt të ja po Si a marveshjet, a i vjenë dhe thotë, unë kam këtë case, janë trajtuar këtë formë, janë tretuar fare dhe ne marrim dhe çdo një herë në javë në me kompanitë rore të gjitha ne komunikojmë në lidhje me statusin e gjeteve të hapura për pasagerët. Pra ne flasim me ujzerin, flasim me Lufthansa, ke tre çështje të hapura, çfarë si kanë? Dy kanë shkuar për negocim, njëra nuk e mëran dakord dhe shkojë në gjyq. ujzeri për shembull, un di që sot un do dhë më drejtasë un ka pasur 209 raste ankimimesh, Uh, di që mbi 60% janë zgjidhur, pan kemi mim nga ne, di që 10% janë të kove të fundi, sepse ka një periud kohore, pra është një periud gjeshtë javore më zgaboj, që ti nuk një do të proces, se është shkoha. Pra janë rrëdh 10-15% të këture rasteve janë bënda afadhe zgjidhës, dhe janë rrëdh në më zgaboj rrëdh 18-19 raste, që nësë kemi marë, për që shikojmë që janë në koma pas zgjidhja. Për të përfituar në këtë kompensim, duhet kaloj mbi 4 orë uh, Vonesa? Ka një, një, një mori faktorës, kur e derin ka i qorti merë një shpërblim derin në 7 erë, që sa ose ujë, kur shkon, pra ka një eskalim që janë të shkurirë në transparente, jo nga nepe nga Ligi Komision. Po të shikosh, Shqipëria përfiton nga kjo përshka që ne aplikojmë Ligi në Europian. Edhe kjo është një gjëjmë një që ka përshetit Shqiptar, që ne duham të integrojmë Pra nuk kemi pas proces kemi ndjeku shumë korekt, vitin tjetër Dua të tres të të më mirë rastet dhe ne do kalojmë në një formë të automatizuar të tankimimit, pa do të kemi një server, ai server të linkim direkt me kompaninë respektive që ta ta ta, ta gjurmojmë njëkohësisht dhe besoj se të përshpejtohet jo koha e zgjidhjes, se zgjidhja është midis uh, klientit edhe edhe kompanisë ajrore, pa aksesi i on në në facilitimin e zgjidhjes. Uh, unë personalisht, edhe kur kam pasur rastet të tila, kam shfridzuar për shkak se i, i bëje dhe rezervimet e biletave për mes aplikacioneve. Mm -hmm. Kiwi, Kajak, mm -hmm. uh, ata, apin... ata facilitorit e facilitorit të tyre, Air Fix. Health në njërë, vini me i ke pasur një vënes, ke të drejtën e kompensimit, Fix. edhe pëse në bajnë fit e tyre. Pa, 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 ajta, daj, bëna, dhe, dhe po, në qëpë unë kontaktoj direkt me email një kompani e martë të plotë vlerë pa. në kompensimit. Ti ka zhjetë në shumë të mirë, dikush ka zhjetë një mënyrë tjede, po jo të informacion ka shumë, pasageri ka të ditë të zgjedi, më njënë si do, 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 do ankimoj. Në aeroport, ka stend të disponushme ku a i mund të ankimoj, ne kemi zyrë të dikuar për pasageri në aeroport, ja mund të ankimoj, që që aksesi është. Edhe mund të ndimoni ju besoj po, uh, për po. përpiluar edhe kemi, një, kemi një kërkes. Ne ndimojmë, pra rrasë që ndimojmë, se është tyra jonë për ndimuar. A i nuk mundet, mosha të tretë, nuk di, jo të gjithë njëzit di, jo të kanë akses në atje, ne ndimojmë, që tyra të ndimojmë. Dhe ne bëjmë i Me gjithë ato, vetëm 33% ishin që ishin të vedishëm për të drejta e tyre. Do me 35% e, e të aktimuarve e dinin që kishin të drejta dhe dinin për të gjeni. Që 65% që tjetër, pa, e... në qofë se ju vonohet apo anullohet fluturimi, pak të 4 orë, për edhe, edhe një minut, apo diqka e vogën, do t'u kërkohet. Kontaktoni autoritetin aviacionit për civil, një. për informacion më teshëm dhe për mënyrën se si ju mund merë një mbrapsht. Jo vetëm para tuaja, por dëmsh përblimin që ju linë me të drejt uh, nga të përblime. Po jo nga ne. Jo nga ne. Jo nga autoriteti. Plus jo nga autoriteti. Sigurisht nga, nga linja aerore që është përgjese për, për këtë vënesa, po uh, anullim. Me gjitha duke qëndruar tek problematika tani unë e di që uh, nuk i takon autoritetit aviacionit civil por ka qenë një tem uh, e nëzet, veçanërisht vitin e fundit në Shqipëri, pjesa e rëllë bëjnë, se shojme edhe uh, pas në, në sfond. Uh, shumë kam pasur aludime që është një kompani drejt së falimentimit, është një kompani që nuk ka një të ardhme, apo shumë problematikat të tjera. Por si që ndronë e vërteta, e pam që kishtë rritur uh, market sharing, pjesë marjen në, në trek, numër në pasaj gjerve. Por, sot, mund të themi me siguri që do tjetë një kompani që do të egzistoj edhe në vitet në vijim? Shuko, uh një media, një nga mediat kërë republikoj lajmë në atërshëm që të kompanjit e vogla falimentoj në, në para pranë verës, më kontaktoj, ata ishën që dorën të ndirin e vete më profesionist, në në ore që pëndodhë, se në ka arë kërë lajmë që të bëjmë, tash, më se publikoni, tash, më se së publikoni sepse nuk bëhet fjarë për kompani që nuk ka marë state aid, bëjtë fjarë për kompani që ka marrë ndima nga shteti, a që në shqiptarë nuk ka marë ndima nga shteti, bëjtë fjarë për kompani që i ka fësionizionuar dhe shteti e kërë kërkon leket brapsh, se ka lëjë kriza, dhe publikuan. Dhe, farëndeshën, masovën vëmënde, kaloj për vera, pran vera, erdi vera, përjumë në dimër, që ndodhi? Era dhe bëjnë e shtovit avionin, shtovit distancionë, dhe mori, ka marrë market share, dhe vazhdojnë të jetë një nga kompani më të mira për shërbim në futurim. Unë pasasish në, në, në YouTube, një nga këta travelerat që bëjnë bëjn reklama, edhe aji, Kështë er të gjithë Erald Bejnë të të ronë. Linja misteriose shqiptare dhe ka qindra mira shikimin në Youtube. Dhe ti tje more feedbackon se qa feedbacku të ajë. Super linjë. Edhe pse tha, gjdo gjë është me logo në Turkishit, ku do të, të fardoj që të hapte. Nëse kemi fshatë një herën që Turkish Olajnës nuk është shareholder. holder. Kë nuk ka rëndësi fare që logo ka. Për rëndë si ka që a, një huaj nuk është pal fare Shqipëris, mori avionin, do vëtëron të Algjeri, Stambo, Portarë në Tiranë, fluturimi i Algjerisë u anullua, ka për fluturimin e Tiranës, erdhi në, në Tiranë Tiran, nga Londra pa pa fare provojë ushqimin, provojë shërbimin, ishte është korrekte? Do të thonë ata flasin vet. Plus era dhe nifet për shërbim cilësor në Perim. Ai vendi ka qetësorin, më mbajnë me ka shumë të mirë, stafin e kanë më të mirë. Është realisht shumë re e rekrasuar ka... me të gjithë që operon. Si shikon ti ti e krenar, kur i bën Ronaldo ti e krenar. Çi ke Në ka për të rikëthyër të kë fusha e përgjësive të hmm. autoritetit të aviacionit civil, prej vite shtë tani keni edhe regulore për dronët, por jo shumë shqiptarë që për pajisin në dita ditës me, me pajisjet të tila, janë të informuar për këtë gjithë. Tani bëhet fjallë për të gjithë dronët dhe si funksionon pjesa e regjistrimit dhe licencimit të tyre. Falenderi për për shumë për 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 kemi lisacion e dronëve dhe, dhe vitin tjetër është një projekt tjetër që ndo dhe lancuat dhe të shfridzoj Shqizu e këtë, këtë, këtë moment, për në darvinit tjene të, të fillojmë registrimin e droneve, alokimin, vendosjen e kodit unik të dronit, vendosjen e asaj që që qëtë flyer ID i dronit. Pra shas shasia? Po, do më të në që ndodhë. Droni shikojnë si avion. Një kompania rore mund të ketë më shumë se një avion. Një kompani dronës mund të ketë më shumë se një dronë. Kjo është drone operator ID. Pra, Air Albania, drone Albania. Për posë zdo avion, ka të gjithë të flyer ID, identifikime, shasin e makinës. Këto dy e të fëllën të registrohen vitin tjetër. Jo të gjithë drone të registrohen. Të registrohen vetë drone që si pas regulores, 745 dhe 749 për të cekër kese për të registruar. Që mund bajnë një pesh të saktuar? Baj një pesh, kanë një kapabilitet, kanë një aftësit specifike, e tjere, et tjere, disa faktorë. Pra, fat, vitin tjetër registrojnë dronet. Vitin tjetër, ne do fillojmë dronet, duhet të fëtullojnë disa kushte ku operatorit dronet, pra piloti i dronet, duhet të ketë një lojavëtësia. Më mëndi dytë është që ne do gjenërim pjetjet për dronet. Pra, ti që të marrës një certifikat, një cenzë të operuar një dronë, ti duhet kalosh një kursë nuk është i gjatë, një ditë, dy ditë, pyet bazike, më tepër lidhur me sigurinë. Ky është elementi i dytë që sigurojmë vitin tjetër. Elementi i tretë që do të sigurojmë vitin tjetër, që ne dëshirojmë ta sigurojmë, është që ne do të krijojmë një platformë vizuale ku çdo operator droni të të sartohet, prand, duhet të rezervojë operimet në këtë hapësirë. Që sa këto. unë dua të filmoj sheshin Skënderbej dhe kam një dron që ja. duhet të regjistrohem, jo. Ja. Sheshi Skënderbej është zonë e populluar. Pra ka kriterë ku ti mund të operosh. Nësi të operosh në, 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 në sheshen me, me, me dëndësi popullësjet të madhe, ti të kalosh një filtrë godxatë të madhe që du të më provosh mua si autoritet që ti e kompetent dhe e njefë seftin. Pra flasin për zona ku ti nuk e do më tonë popullësjen. Më ti e ke fanë. Ke një zonë ku popullësia është zero, civil aviation do absira, të cektoj apsira që nuk afekton edhe ti do të fluturosh, po do të fluturosh, do të fluturosh ka zona 1. Do të zosh planin e fluturimit, të dhënat e fluturimit, do të shkojmë ora 9, do të fluturojmë këto koordinata, këtu, do shkojmë këtu, do bëj këto do kthehem. Dhe do kisha akses tu, dhe një tjetër përdorues droni do të shikoj ty. Pra ne duam të sigurojmë transparencë midis përdoruesve për, për qëllime të sigurisë. kupton? Nëse ju përdoruesit dronit do bëjnë operime specifike, do kalojmë të filtrat tjerë, sa më spesifikat janë operimet me preashtim të misioneve shtetërore. Pra dronë strategjik, dronët mbrojtës, të gjithë kanë status të veçantë. Dhe ato do menadxohen, jo në kuptimin e kontrol të operimeve, por në mënyrës se si do operojnë, dhe qëfar impact do kryojnë ne për të mbrojtër të operime. Pra janë tre kategorit dronash. Dronët, kategoria open, gjdoj njëri që ka hobin operime me dronë, registrohet në, në database në aviacion civil, me një flyer ID, kalon testin, njifet me certifikat, bërë planër fëturimi të këto apsira që të këtë disponushme, e aksesonë të apsirë, respektonë orarin, shikonë operimin tjetër për të mbrodin një tjetërin, sa më ushtrimet e tjera të bësh, të filmosh në zonat të, të populluara, aty fillon historia bëhet më më komplekse. Do të kedhë penalitete, për ata që nuk e respektojnë të regullë? Sikone nuk, nuk është problemi penalitetet, nuk e si problemi penalitetet, problemi se duke ishëm. Ne edhe, në temi njëzve, si droni është një mjetë që për nuk përdojnë në mënyrë të përstatës me kryonë dëmë. Mund të vrasi një fmi, mund të vrasi një moshtë të tretë, mund të vrasi vetë. Në është mjetë, është një mjetë që gjdo mjetë tjetër, për nuk përdojnë në përstatës me të këthejtë në të kundërëtën. Kjo është qëllimi që do në përimë në. Ti e, e penalizove. Gjithë problemi është që ata po përdori një mjetë që duhet balancojnë hobin me rezikon. Dhe dhe tyrë misionin kjo është të mbrojmë populatën, hapsiren nga këto gjëra. Dhe këtu jemi strikt, kemi qënë dhe jemi strikt. Ndërko, në fund të bisedës, të aty pyës një lidhe me industrinë në aviacionit, sepse pati shumë deklerata, edhe frikra gjatë pandemis, u tha që nuk do të kemi më biletat të lira erore, u tha që fluturimit si që ne njëhnim nuk do të ishte më, me gjitha të shojmë kompani endet të shëndechme, shojmë përthithje kompanish po ashtu, për shojmë një industri endë me margjët të vogla fitimi, shpesher edhe me humbje, dhe qmimet karburantesh, që sigurisht ndikojnë edhe të këpjesa e biletave, kanë që kanë qënë në luhatje dhe vazhdueshme për varqin që stabiliteti të gjetur këto muajt e fundit. Si do tjetë e ardhëmja e aviacionit në tërsi, sëpse në preke dhe neve ndryshë nuk shkojmë të ka i 17 milion që? 2020 dhe thashtë duar në 700.000 pilot, 600.000 inxinjerë. Të regonë vetë shifrat së që kërkes e ka industria. Në është industri që do jetë carbon free, nuk dhe mëtoj energji, dhe përdojrit mas nga njerëzit, dhe përdojrit në, në apsirat kërë këtë vërëm sot ne, dhe përdojrë të napsirat supersonit, të larta, dhe përdojrë të napsirat shumë të ullëta, duhet masive. Pra e ardhëmja është transporti aerorë dhe prandaj duhet edhe të investojnë. Transporti aerorë ka, ka qënë është edhe të jetë. Qa do të ndodhi, do jetë, thash, do jetë karbon free, nuk do, do të ndodhë i më ambjen, do jemi shumë të shpejt, do dhe në ardhëmë do jetë me avion me hidrogen, që pikën amë i pikën me botit do bërë shumë të shpejt, uh, nuk do të ndodhë fare ambjen, do jetë shumë në sigurët, ti do shkosh me taksi, her taksi do ngrihet taksia do fluturosh për shkollat dhe ambulanca nuk do do, do ndotit rrugat duket si bot utopike por është domethënë u gjithmonë kur i them gjërat, nga që jam një hapër parë gjithë duken po çfakt në testin që do bëhen sot në eher mobility mjafton të searchosh kontrolloni eher mobility do të shikoni që jemi shumë afër një problemi sot di kush është hapspirat në zonat e populluara ç'i problemi në zonat e populluara dhe integrimi i sistemeve të këtyre e mobility me sisteme trafiku të avion klasik. Këto dy janë probleme. Si do integrojmë këto dy? Dhe tema ju falenderoj shumë për intervistën. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi shumë e veçuar shumë këtë intervistë me të vërtetë. Faleminderit. Falenderit edhe ju miq që ishit me ne në Insider, ne do të rishihemi sërish në takimet e ardhshme të premtën në orën 20.